Gjithë që ne në ndan, gjitha gjërat bashk i bëjmë. Kur je unë ta ta ty m'gim, që s'ki pare për ty him. Ditët kur je lodhur shumë, shokët e mi nuk bojnë zullum. Jemi këty në studio pe bojmë sefte për sonte, mirëmbrëma patriota, mirëmbrëma patriotesha, mirëmbrëma Iliro Pellas Dardan. Për Ajë Bajromi krejte azirin pranushëm, ko ka lezet ma pik mi u po mi nxyra. Se një 30 ditë pa nxyra, Bajram për fora që të i kom bajrën tem. Për Ajë Bajromi pa pik, azirin pranushëm, Bajsinovc, për Ajë Bajromi pa pik, këtë dike post Ramazan, azirin pranushëm, Franci, na kena nxyru për ty. Franci, vllau jam, Francesku i besimit katolik, po dost shqiptar. Urime ma pik, bën halal. Nashta të kum bo nervoz ka pak, a? Nga pak këto farë 30 ditë që pa pika, jo inshallah. A i keni pru Francesku të bakllavën e kush ajo? Bravo, Bajsinovci, a? Da? Pa e pres bakllavën, a? Hani mas emisionit, Frances, ma mirë o babik mas emisionit. A i keni pru sot bukës, babik? Bakllavën pas sot bukës nuk bën. Rani gocë dhe kini emergjencë, babi. Krejt i kanë ose po më dhem zemra, po më në leftrima, mu ka fri barku. Krejt pi lukthit, babiko. Iliro Pellas Dardan, azirin pranushëm krejtve, Bajram të mirë edhe inshallah jena mush pak me në bëhet mirë e jonë këthy se vopet u këthy energjia pozitive ka politikant inshallah sot krejt ju që një falë ju ka shku menja më lutë edhe për këta virona ju virona se ja kena besu jetën tonë ja kena besu fatin bive tonë një lutë për ta për të mirat që na vinë. Nejse në sot zoom ju ngarku në këtë farë feste, nuk po du sot me folë për politikë, sot e kena dhe musafir të veçantë, gjithçka rreth besimit, qetësisë shpirtnore, adhurimit, falës, solidaritetit, edhe pse mu kanë këput të qitë fotografi politikanë që ati Ramazanit, demek me këqyrë me kap në e votë, a e ke pa Franc, a e ke pa Fabik, demek një ftarën, a din, të qitë fotografi këtë me kap në e votë, haj me det, haj vrami, zot vrami. Ani sot babiku, a i pes sot në rend para, ty të misi u dur tamin. Po të bëj be, Frances, bëri të tis, dyshej babik, si më keni mu se sot të po dikër me të spi ke mësu. Babik, dishin, dishin, 30% që aty nëse e ke posët, politikanve. No, nejse s'po foli, se francesët ja këna mësu dhe shahadetin, po s'po për më qelë. E, lidhmi, lidhmi, lidhmi me profën. O, prof! Alo. Alo, mirë o, profesor! Mirë o, Sen. Pa sharop që tash po të shoh. Ku po më sheh? Po, po, po të shoh që tash po tani zonin po ndjej, të kom ndjej që katë që 30 ditë, nashta pengesa cigares të adresim bikin gotë emisionit. A di, kur më folë që ti më do ke që përri me dresim ka imrana. A pive cigare? I zbaj, po tash po, tash po, po, në Ramazan, në Ramazan, po thëm. Ko ti ftarit me tani zonin ti më do ke si më ka i dresim mrena. Që, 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 që. Për aj Bajrami, o prof. Fidan. Kopi për sot, a bën sot, por zotin a bën sot më së më nervoz. Mo babik se natë e madhe, ditë e madhe, mo babiko, sot veç mesazhe pozitive, më së më bëni nervoz, por sa keni gjallë. Ej, a jenë shupi, a jenë shupi para burgimit, a? Klarë ke zhumë të me këshejtona, di ka mërë dhe. Aj, profesor, ajt. Sofi njerë, atë sofi njerë ta bëj për aj Bajromin. Safem, safem se je koni, je koni lidhën. Ta hov qeli, ta puthi. 30 ditë je koni lidhën. Mos fol, le të puthi njerë, mos fol burr, mos të mlivrit. Për aj Bajromi, inshallah, ti fal Zoti gjynahet ty, e të krejt aty të tjerë, se ju që një plok, një kom alena, një kom gnena, ma shumë se sa për ju, se më lutin soni, nuk ka për kërkon. Faleminderit, shumë faleminderit. Që shënive se vallaj liri është tash. Ti qysh bëni, një vjet ma i vjetër, një vjet ma afër vdekjes, ti qysh bëni, a ke reflektu, a ke... Vallaj bre Fidan, po të kallzoj drejt, hiç mirë s'po nina. Pse mër prof? E qysh po desin t'rit, zoti hajre po. O, zoti, ah, s'di s'ka të kohë. Profe, kush ke njeri parë që ta uroj sot Bajramin? O, së që di, se Albini jam këshuru krejtë, se Albini kur t'i këqitet... Ja, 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 s'merem na me ta. Ja, ja. S'merem taj me dy, se ti veç kryetar nderi tash. Qika, qika jeme. Cila, se du kam bo shumë? Një është, një. Cila? Një që nuk e heqin qafe lehtë. Hikmete Bajrami! Ja, ja, ja. Jo, e na Lushaku! Ja, ja, ja. Melihatë të më kolli sash, mo. Që të se kam qikë. Kush? E, Bedenti. Po ja, s'po di. Bedenti. Shaj, profesor, se s'kam kohë, vlla jam. Mo dosti jam, mo se... Atë kujtohet, atë kujtohet ajo konga. Kaçurele, kaçurele, ti e le. Le, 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 le. a Vjosa Osmani, ani provë, bon mirë, Vjosa e Ne pari. që ne po do të me të kallëzu burr. Ku të tham çika jeme dije për kom, po tham mos ma ik të. Ani, u kry. Prof, për fund krejt, sot po du me përfundu emisionin me mesazhe pozitive. Një mesazh ndryrim ndaj qytetarëve të Kosovës. Të lutem me therë. Aj, me detaj soj pa shpirt. Nali Arizia, nali Arizia. Lidhi me, qa u vonë? Ja, nëse është në depresion, më së mledhni. Ja, ma mirë s'foli his me ta. Albini, ma në fund pas ka vendos me fol. Ka për një të kesë në Ramazan. A ke po për Ramazan që na mungoj njerë si kena hupë, si gjallë. Babik, mos, sot i më konë të vorët në boll, babik, si kom prind gjallë, mërzit. O, kryeministër, nëse nuk u mërzit, po të lidhi, si ja nis me vajtu, naj sen, seriozisht, nali, babik, se boll, a dim, boll jam emocional, une. Boll jam i ngarkum shpirtnir sot. A po të pengoja? Ja, më pengu jo, po, nëse si e mirë, shtu ma mirë shkot të feriti babik se të one. Vallaj, s'unë të nimoj babiko. Veç që më renon mue, bakin që tu e se baj si lovë si lotin e buzë ka, mo Francesku. U, Fidan. I bab, vish m'ja kallzu kishtë kjo janë se kanë, mo dosti jam. Jom konë, Fidan, kam qenë. A je Kam mirë? qenë, po... Kam qenë, po doli edhe Feridi pej zyrës, a s'po mundë me duru. Dul, Fidan. Kryeministër kërkoj falje, po sot Bajram duna me të nalë. Nalja në kryeministër. Mos më nal, Ja, ja, kryeministër, ja, po më qet, po merr, po më gjumë depresion babik. Unë e konfes, U përmallo, a di pse thirra? Ja, Di fol. pse thirra? Fol, hajde, shkurt, shkurt. Po më qet U depresion. përmallova, fal. Fidan. A? U përmallova. Për kon? Liburnin, Fidan. Për kon? Liburnin. A pishe prap në emocion dim. Nalja kryeministrit, kryeministër, një ministër. Për këto mungesa, për këto gjona, ta dho numrin e Ferida Gani, që jo, ta bëjnë A bën- intervju nëse kom jera. A bën veç edhe një pyetje bre kom. Ka, ditë feste, burda ma, këty në ditë morte. Më fal, bre. Pas është... Po më fal bre. Bajram, o, kryeministër. Kupton. Opa! Po kupton bre. 30 ditë Ramazani. Sa kom ujë, Hongër, kom hongër. as kam e, pije. kom pije. Kur vjen dita Dita e Bajramit. Me Fidanin pim rakje. Qaur. Që është do kryeministër? Po foli ma shumë se ti ke në depresion më njëre. Ishte kënaqësi me ditë u gnu. Natën A ma i ndëgjove refrenin? A ma ndëgjove refrenin? Ja, po, refrenin, po, me Fidanin pim rakithe. U kryja e po. Ej, nga, nga më se më shtine me kesh, u bu një Gom, kushtër. gom, kryeministër, se s'kom kohë dhe 5 minutat, përshëndet dostin se kom Agim Batimi, kom Ramush Haradinaj, kom Lumir Abdixhiku. Rasisht mos e ki po Dardonin. Kon? Dardonin. A ja nisi prapë. Cillin Dardan, Mullisa na si diun tash. Mos ma përmena i Mulliqaj nuk është Dardan, e është... Ja, po e toksik lek, da shet në depresion babiko. Ky është Dardan si diun bre, Dardan si Nuk jem një me tomati. Natën e mirë, natën e mirë kryeministër. Lidhni atje drejt për drejt me zotin Abdixhiku. Mirë mbrëma zoti Abdixhiku. Për Ajr Bajrami Mirë mbrëma Zvedan. Faleminderit shumë për ajër dhe juve. Lidhja Demokratike e Kosovës çdo ditë po mëlsohet, ma shumë po bëhet ma ëmbël, po bëhet ma e dashtun. Dhe kismet kur shkojmë zgjedhje kena me dalë dikun 13.5%. Faleminderit shumë. 13 tash, inshallah i keni bo baklavat me ka 40 kulos, 35 mili. A 20 Kulosin na të përgatit, Zvedan, kulosin na të përgatit edhe kena mi hongër vet kulosin. Kulo, a, bravo, ç'ka është arritë, kur kulosin që e marrën për tjetrin e han vet. Zoti Abdixhiku. Faleminderit shumë Zvedan. Lem si në emrin tim edhe të kolegëve të mi, të cilët i ke syt mercenar, ta urojnë Fiter Bajramin, i lutën madhim sot me kthy nudh botës, nudh Zotit, edhe me kriju një farë identitetit të politik. Se po më zasë. Faleminderit shumë Zvedan. Shumë faleminderit Azi Mercenar. Amin. Faleminderit. Amin, amin. Profesor, s'kam kohë, profesor. Azi Mercenar tha, pasha Zotin që më ka të pej. Qa? Azi Mercenar tha. Po le, po, po, Lomer, po, me t'livdu Lomirit. Po dhe Lomer, po mirë, ekipa Lomer, Hesapi, ekipa që që ja bëjnë gjendve. Ja bëjnë gjendve, hate për shafe babën kjo bo gjendve. Me t'livdu Lomiri me Albinin du të më tut njeri, o babik. Mirë është shumë, lidhemi Zotin Haradinaj. Mos pengoj. Zoti Haradinaj, mirë mbrëma. Qa po vërtet paliri? Ko, ko, laj, velo, ko kanë zgjidhë sot me ka krejt shejtonat. Po. Te përbirojnë anjerë me të spi. Shejtoni, larg. Po bën dhikër, a? Jo, jo, po me të spi, po të përbiroj, tri herë. Ani. Me më shili sytë, meno pozitivisht, meno pozitivisht. Po menoj. Bravo, ha. Të e vra hutin, për shembull. O, që ta si ta. Mirë mama, zoti Haradinaj. Mirë mama. A fishe? Po. Zoti Haradinaj, për, për, a? Që ka në ishen? Për hajr Bajrami, tjera me ta uru Bajramin. Nera të rrit, faleminderit. Shumë kish fashini pitbull na bërë eliminova. Qa ka? Bajram re me nis me eliminimet kafshëve me vrasje s'po di bre a pak po ndodh. Kurgjo Fidan po jo për vesh jo kalibër i madh duhet me rrxu pitbullin është telashe. Po po veç sa pak po ka lufta në botë vrasje çdo ditë tash ditë Bajrami a din. Për vesh Fidan duhet me mbrojt territorin pitbulli është racë e rrezikshme po ça ka ni sen. Mirë shumë faleminderit zoti Haradinaj veç tash ta uroj Bajramin faleminderit shumë. Faleminderit shumë urime ty a je dalë me mbledh sheqera. Ku? A je dalë me mbledh sheqera, po them. Jo, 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 hala, jo, valla, hala, qështu. A s'po del, a? Jo, tash s'po dal. Edhe e mirë e ki, s'po ka dhe fëmijë shumë tash me kënë me dalë. Jo, tybe. La, si unë edhe këtë rejtë nisën. Natën, zoti Haradinaj, natën, natën. Veni, jo natën, ditën duj me dalë. Jo, natën, natën. Ka qenë agjit. Natën i mirë, zoti Haradinaj, natën, ku i fol... Ani, ani, Fidan. Një me amë, rrite me shku me fol vakti, hoxhin në vakt, Ramaz, atoj Bajramin ajo. Jo, jom shku ma shi ndalë krejt. Po tash qe fak kështu ma vetmi me pas. A nejti hoxha, vetë u dasht me fol. Jo, jo, s'ka çare pa nejt aj deri te kryune. Bravo, bravo. Përshëndet du. Edhe ja ku marr, ja ku marr kapuçin e kum vnu për veti. Mirë, jo. Mirë ja ke po, mirë ja ke po. Faleminderit. Përshëndet shumë. E kemi Agim Batiri nga Mitrovica e largë atje. Mirë, zoti Batiri për hajr Bajrami. O, Fidan. O, Albi, pra, po, O, më fol, edhe ile, mos e ke po Shpend Ahmetin, por zu. Prës, zoti, zoti Kurti, mo, dost jam, mo se je ka... A nuk e, se ke po, a? Jo, zoti Kurti, se, zoti Kurti, mo se më si... Fal, Allah, ile. Lidhin, lidhin me sene, po, Elvin, mos ma lidh mo kryeministrin, kur të është keq. Luta, Ferid Aganin, jo mu. Mirë, ama, zoti Batiri! Mirëmbrama Fidan, përshëndetje, keni rrëshqitur keq në depresion të gjithë gazetarët. Se mërë... Urime festën e cila është e Fitër Bajramit, dhe prit që dhe shumë festa të tjera. Kujna? Festën e Fiton Bajramit, edhe na ta urojna, zoti Batiri. Falë, Fiton Bajramit ta urojna. Mirë, Mirë zoti Batiri, të uroj dosti natë mirë. Faleminderit shumë. Se juve Vetëvendosjes s'po flitet më kohën e fundit. Ju uroj natë mirë. Ej, i ka se nuk kom kusim të asu kryeministër doksa noksa. Shjem. O, gëm, o, gim. Shtirë janë të, a, a dimi që është të, të spishtja? Po? Të spishte, të spishte. Sa do aksin të spishta? Ven shërbetit, shërbetin janë se në zanë aksin në shërbet. E lynë... Po, mirë, kise e, e për ty ma mirë. Qa është është? Hajde, shim, ha? Shim bukur është. Po, Dan djali jem. Profesor, mo, babik, se mu ke bo babik si shejton babik. A din ato vesveset e këqija si ju sillin njerëzve. Qashtu mu ke bo babiku? Sikur ai zoni vesveseve. Ke me del, ke me bo. Sa po shkon? Regjia. Në osht ke shka vesh për Regjia, marketing, i babik, i luta. Marketing djem, po zotin. Hazi Fidan. Po. Po Hazi Fidan. Po. A po rrin more? Rrin more se jem tu qit bakllavë, ej. O, regjia, i lutem marketing, shuaj marketing, babik. A, a po don molla Fidan? Që të jetë do molla, a po don molla djali jem? Djem, a shkojna me marketing? Mos të vina tofa, marketing. O, o Fidan. O, nale. Janë naj mollë. Djem, marketing. A po, a po doni me lujt futboll, unë jo vi tofin. Luni me Lumiri me këta, shkoj marketing.